Për të gjithë të apasionuarit pasqijes dhe gatimeve të shëndetshme, njihuni me produktin më të kërkuar, Delimano Air Fryer Pro në ngjyrë të zezë. Kurseni kohë dhe energji në çdo ditë që gatuani me fritezën Air Fryer, pa vaje yndyrna të tepruara, duke ruajtur shijen e manitshme të gatimeve të skuqura të përgatitura mjeshtërisht nëpërmjet ajrit të nxehtë. Air Fryer Pro, në versionin e ri është 25% më i madh, ka kapacitet gatimi 3.5 litra, është më ergonomik në përdorim dhe ofron performancë të përmirësuar për rezultate më të shpejta dhe impresionuese. Përdorimi fritezës me ajër Air Fryer është mjaft i thjeshtë. Vendosni ushqimin në enë, vendosni temperaturën, vendosni kohën dhe kaq. Pas pak në pjatë do të keni ushqime të skuqura pa vaj, pa yndyrë e me shije mbreslënëse. Delimano Air Fryer Pro ka në bazë të saj dhomzën e ajrit të nxehtë, e cila arrin temperaturën deri në 200 gradë Celsius dhe me fuqi 1400 watt. Në brendësi të saj, ushqimet rrethohen nga ajri i nxehtë menjëherë dhe në mënyrë uniform, duke krijuar sipërfaqen krokante në ngjyrë të artë nga jashtë dhe të butë të lëngshme nga brenda. Dizajni i enës së brendshme i krijuar me më shumë hapësira, të cilat i shërbejnë funksionit të kullimit të yndyrës, çka siguron ushqime të skuqura pa yndyrë të dëmshme. Për më tepër, pastrimi i enës së brendshme bëhet me shumë lehtësi. Kështu gatimi me air fryer bëhet më i thjeshtë. Me fritezën Delimano me ajër, gatuani pa u shqetësuar për yndyrnat e tepërta. Deri në 4 herë më pak, krahët e pulës të marinuara do të jenë sensacioni më i ri në kuzhinën tuaj, sepse do t'i përgatisni shumë shpejt në kohë dhe deri në 45% më pak yndyrë. Dhe shumë të pëlqyera, patatet e skuqura, të skuqura mirë, krokante dhe plot shije. Njëkohësisht të shëndetshme me deri në 95% më pak yndyrë. Shihni sa shumë receta mund të bëni me fritezë speciale me ajër nga Delimano. Pa vaj të shtuar, pa yndyrë në të tepërta. Biftek me shije fantastike, gatuar shpejt në vetëm 10 minuta. Peshk i skuqur mirë përgatitur për vetëm 8 minuta. Por prisni, ka akoma dhe më shumë. Mund të përgatisni ëmbëlsira në fare pak minuta. Kjo është friteza me ajër Delimano Air Fryer Pro, të cilën e keni tuajën me çmim ekskluziv për vetëm 9990 lekë. Dhe për më tepër kursim, antarët e Club 5 përfitojnë çmimin më të mirë, 8990 lekë. Që nga sot, sa herë që të duhet të gatuani ushqime të skuqura, ju do t'i gatuani ato shpejt, me plot shije dhe mbi të gjitha pa yndyrna të dëmshme. Me fritezën pa vaj, Delimano Air Fryer Pro do të ushqeni gjithmonë shëndetshëm. Kjo është mundësia. Tash me ushqimet e skuqura nuk do të jenë më problem për dietën tuaj. Vini re, bëni kujdes nga pajisjet të cilat shiten jo në pikat e autorizuara nga Top Shop. Produktin origjinal e gjeni vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin e ekran, në delimano.al ose ejani në dyqanet Top Shop dhe Dormeo, kudo në vend. Telefononi tani dhe bëni tuajën risin më të fundit në gatim. Delimano Air Fryer Pro. Ushqime të skuqura, plot shije dhe të shëndetshme. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin e ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim!